job's a joke, you broke. Love life's the OA. Feels like you always stuck in second gear. Well, it hasn't been your day, your week, your month, even your year. I'll be there for you. Well, the rain starts to pour. I'll be there for you. Like I've been there before. I'll be there for you. Cause you're there for me too. Se keni ardhur në show-un e të djeles tuaj Binjakët. O zotë, çfarë natë do jetë kjo e sotmja. Kë do kemi të ftuar sot, sa çmendurish do jenë sot, o Donald. Sa optimist jam. O, është një super show, po them. Është show më i parë në Shqipëri, po... Qetëso më plek, po qetëso, po them, po qetëso. Qetëso. Qetëso, inshallah po shkon mirë dhe... Se qa nuk pret, inshallah, zoti madhi, inshallah po shkon mirë. Inshallah po ju pëlqen, kjo show, inshallah. Jam shumë optimist, okay. Jam shumë optimist. Ka përqinë po... super shfaqje, ju siguroj për të. Po, okej, okay, falënderit. Te siguracioni, Romeo punon atje, ju siguron, okej. Okay. Po çke, pse kaq pozitiv, pse kaq energjik, qa ke? Se dim, kush, ë? Se që më kap një zjarë këshu nga poshtë, vjen nga thembra. Prandaj po ndjeja erë këshun. Po, po ndje pak erë të djegur. Po. Qa ke, pse e ka që... Se kam, po doli vaksina më rdo... A, pri vaksinës të kek të di, a... Sigur, bravo. Doli vaksina më mjen kesh, mola. Doli vaksina, mola. Super, okej, okay. Doli vaksina? Doli vaksina, po kam pak frikë, them drejten. Pse? Se gjy... pse? Si e pozitiv se doli vaksina dhe jo, tani ke frikë? Jo, po kam shumë frikë për të pjesën se gjysma që e kam bërë vaksinën, nuk janë bërë më, do me thënë që... Si, ikon? Ose janë këshu... A, okej. Okay. Si janë bërë më. U këputen gjunjët direkt. Po, ju prien gjunjët. Po ja për shumë, Vatra e ka bërë vaksinën. Bateristi, po. E ka bërë Vatra? E ka bërë, e ka bërë vaksinën, po. Dhe e bërë 9 herë, jo vetëm njerë. 9 herë, bam e bam. Qa thonë? Êshtë tip kavje, po. Pos... Mos e shiko këshu ti. Që? Mos e shiko këshu atë se Vatra ka qenë 2 metra qunë, më, beyond. Ka qenë pretendent për të luajtë Akilin në vend të Brad Pittit, vëlla. Çfarë thua, vëlla? Po. Seriozisht? Po, po. Dhe bëri vaksinën dhe një ditë të bukur u zgjua si Harry Potteri me dy shkopi në dorë dhe bu bu bu. E kuptoj. Mos e shiko. Wingardium Leviosa. Jo, Wingardium Leviosa, po. Po. Expelliarmus. Po do ta bësh ti vaksinën? Unë të bëj, jam marr valla, po s'duan të bëj. O, je interesi. Se ke frikë? Po çu normal që kanë frikë valla, çapo ndis. Frikë vaksinë ai. Jo, çdo njeri del ndryshe, nuk është se do dalësh fiksej. Si do dalësh më ndryshe, po. Dgjoj, para një problemi është, mendoj unë se vaksina në Shqipëri do vijë si gjithmonë në minutat shtezla, s'ka për të ardhur asnjëherë në kohë. Kur të ketë mbaruar ne do e marrim qeshor valla, sa të vitek ne. Do kemi ikur? Jo, po si punë iPhone-it fundit, do të thënë që kush ka lek e bleni pari andej, pa ardhur në Shqipëri. Ka të drejtë. Se kjo është valla. Ka si punë iPhone-it fundit valla. Po pra, kush ka lek do e blej andej, pastaj këtu tu i kemë iPhone 4 akoma. Do të thënë kush ka byth do ta bëj pari. Ja, ja. Nuk bëhet. Nuk bëhet në byth ajo, bëhet te krau. Ah, po mirë më nëse. Okej. Okay. Mirë. Se qeshi. Jo e kisha fjallën kush ka lek do t'a bëj pari. A, kush ka lek po, pa tjetër, pa tjetër. Po, kush, mirë, po, lek, qa, kush ka lek unë a bjurek unë i thona okay. Se. Por qa të gjovon, ka dalën që ke efektive kjo vaksina? Do me thënë, e bëjnë vaksina dhe janë të shpëtuar ndaj Covidit, nuk i prek Covidit, janë jo, imun? Këta, shko qa bërë, në ditë, se po jetojmë si në për filma. Okay. Hodhën Covidit në treg, po? E vranë X pjesë të popullësisë. Okay. Tani, ata që nuk i vrau Covidit, do i vrasi si vaksina, mendoj unë, e kupton? Doli vaksin njëshi. Tani, ata që nuk vret vaksina e parë, Pfizer, që ka jo... Pfizer, do e vras Pfizer dyshi, e kupton? Se po vdesin në vaksinë. O, do na vdesin e o zëma, nuk ju del shpirti nga vëndi. Por, unë kam frikë mos ta kthej në majmunë.
Po po. Frikës kjo. Po frikës. Ti po, bravo të qofë që ke kuptimin dhe thua. Në fakt mirë do ishte të kthehesh në majmun, se s'do kishte korrupsion, për shumë majmun me majmun s'ka më korrupsion, pa drejtësi, apo ka edhe korrupsion, thua. Po qa, majmuni korruptohet me një banane, ku ta gjenim korruptohet që këta tanë me një banane, të kam vla. Këtë drejtë. Gjithse si, unë mendoj vetëmi efekt ansor që të je vaksina është besh pak lunatik. E ke po që kush janë këta njerëzit lunatik, që përshumë i qesh për moment, i kështë, ha, po se, besh me nerva kështu. O shë vërtet kjo? Në zotin, të bëm pak lunatik. Oke. Flet me hënën, del hënën, a bën mua bet me hënën. Se ati që brea, flas me hënën i prekur, nuk e di se qa është kështu. Oke. Për vaksinën dhe më tepër, unë them dish një siglën edhe shqimi pas pak. Sigla. Ma knash një pak vesi, ma knash. A, që apuntate ka përqin kjo e sot, mja. E thash disa ere dhe sigurisht që prisni shumë. Oh, që farë apuntate, se tipa, ah, gjithë në mëte, oh. Oh, ah, ah, apuntate ka përqin kjo e sot, mja. Shumë e bukur. Por, ne zjodhëm fillimisht të flasim për vaksinën, se sa ta shkatrojmë gjithë studion dhe skenën, se besoj e dini kush do jetë sot, por surprizat e janë për më vonë, hm? Okej. Okej, do flasim për vaksinën, Donald, me qëfar për bëhet vaksina? Ore, si fillim, unë kam nevojë për një krem duart, se më janë qarë duart të i këtot. Okej. Mirë, flasim për vaksinën, njërë pasaj për kremin e duarve. Okej. Okej, mirë. Po mirë, vaksinat e ndimon dhe për duart. Kjo ishte idea. Sa po të vi vaksina në Shqipërinë, ne do e marrin sponsor dhe do e bim publicitet. Shpouni sa më shumë. Okej? Gjithsesi, për të folë për vaksinën, ne kemi specialistin ton, që është 100 metra kub specialist. Ka... 200 metra katror. Ka 200 metra katror, dhome guzhin mëndje. Dhe është dhe me 1200 euro metri. është dhe me 1200 euro metri. Genard, hajde miku im. Hajde. Regulli ime, regull. Se më ngulli bririn dreri. E vjena dreri. Tha se bre vaksinën, Sot ta fu dhe dreri. Ono krau në gluten, Kaq vaksinën, kaq e hollë që ta dini gjithë ju. Fokusot që kërej gjithë dreri. Homo Genard. E nëzori dhe Moderna, EUA, Emergency Use Authorization. Qështë kjo? Autorizimi i përdorimit të emergjensave. Që është leja e parë që jep FDA-ja, Food and Drug Administration. Por e që janë këto shkronja, se si ku përdojnë? E në akronimi, asëtime, shkurtime. FDA-ja është zyrtarët kryesor që nëzirin miratimin e ilaçeve dhe vaksinave gjithçka, domethënë është trupi akreditues ose certifikues. Nga janë këta? Të Bashkuarët e Amerikës. Nga janë këta? Nga La Pardaja, nga janë? Janë specialistë dhe ekspertë. Okej. Amerikan. Dhe në Europë, counterparti i saj në Europë është EMA. EMA është një gjë që europianët kanë vetë. Ka të bëjë kjo EMA me EMA Andreën ata aktorën apo? Po, edhe EMA Andre ka standarde, Po na shpjegoj pak gjendjen, se të jemi cik më të sakt, Rome. Në shpiko pak gjëndje, që apë ndodhë me këtë vaksinë në ola? Dhe tani, dy vaksinë dhe paru aprovuan, pritë dhe AstraZeneca. A ka vdek njërës në kjo vaksina? Ta shik, në provat që këshim bërë, a ka ndruar jetë? Në televizionet amerikane që i bëjë shifja lajme të këto, dhe në atë në vonë, thua se që ata që kam provuar, se kam provuar grupet, ndajnë në dy grupe ku bëhet randomized test, testi randomizuar, ndajnë në placebo, grupri placebo që nuk ka efekt, është placebo, më thonë, nësë është vaksine vërtet, është
fake, është nuk është e vërteta. Është përtallje, po. Dhe grupi eksperimental, grupi kontrolli dhe grupi eksperimental. Okay. Grupi eksperimental është aty ku futet vaksina dhe është ndarë në dy grupe. Ku do futet vaksina? Burra e gra, burra e gra në familje, burra e gra, një burr ka marr placebon, ishte doktor onkolog ai që u intervistua dhe grua kishte marr eksperimentalin, kishte marr Modernën. Okej. Okay. Moderna që sapo po aprovohet, tash edhe grupi SDS-s do takohet dhe është aprovuar gati. Tashi Modern që mora e tha në 48 orë deri në 72 orë kisha probleme tha. Pata probleme me shëndetin tim. Po problemi është ikur ka gëbor për 1 sekondë dalën gripa. Aritmi zemre gjëra të tjera, po ça mora mora naproxen tha. Naproxen 440 mg i dha burrit, ishte mjek onkolog. Ja dha gruas dhe stabilizoi emrin kjo. Si e kishte emrin kjo? Apo se di? Jo, emrat i dha Mos ishte jo, pyetja ime është mos ishte droguar, jo, ishte profesionist, ishte profesionist, ai ishte onkolog për shumë vite, ishte mjek onkolog domethënë, dhe u tha unë di efektet, unë spata efektet tha, duket që ka marr placebo dhe ishin vërtetuar më vonë. Ishin shkuar në spital tjetër te Sinai Mountain. Pa ka njerëz që kanë vdekur. Dhe kjo i kishte marr, ky se kishte marr. Okej, okej, ka njerëz që kanë vdekur nga vaksina. Që ka nikur. Pati probleme në Oxford. Probleme që e vdish? Se vdekja nuk është problem. Pata janë dy probleme, vdisha. Kam pasi aty probleme, kam vdekur. Nërsa këtë modernës, edhe të vet Pfizer që aprovua javën e kaluar, patën efikasitet 95%, që shumë e lartë për vaksina, se ka vaksina që kanë 70% efekt. Kjo Astek Astras nga Oxford e ka 70%. Në me thënë, në 10 veta vdes një, ndëron jetë një. Tregon që kanë efekt ansore. Apo, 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 u mendoj, nuk është shumë, relacioni. Nuk është shumë. Është në një vetë, Që e bënë, vdesi 10 veta, jo. Në një vetë vdish 2. Me 10, nuk është 10 me 1. Efektet anësore janë që kanë probleme për shumë alergjitë. Disa njerës kanë probleme që këta kanë efektet do më japin ose aritmin zemë, Po pra, ti qa probleme s'ke me alergjinë? Ke alergjitë? Jo, s'kam probleme alergjike, nuk kam. Nuk e? Tani, këto vaksina janë vaksina do më që ruen në kushe shumë veçanë, minus 75 gradë Celsius. Sare? Transportin e zinxhirit, chain, transportin e zinxhirit. Minus 75 gradë vetë në orën 5 të mëngjesit kur fleme, ke pasi që jekë shumë, dhe mbulohet. Se o zi, minus 75 gradë. Zinxhirit transportit, Për Pfizer, për vaksinën e Pfizer, duhet ruhet minus 75 gradë Celsius, sepse është vaksinë që me messenger RNA, messenger ribonucleic nucleic acid, që ajo duhet është shumë delikate dhe duhet ruhet në dry ice, në akull të thatë. Akulli thatë. Në frigorifer aty ku lëng këto pije freskuese, FedEx me UPS-in ata i kanë bërë shpërndarjen gjithë Amerikën edhe nëpër Europë. FedEx e UPS-it. Tash edhe DHL-ja. Shiko çfarë mësime s'jep Gennardi, ke akull të lëngshëm, ke edhe akull të thatë. Akulli thot, limon... Drej, për të mbajtur në temperatura më të ulta. Ke akull me menopauz, ke dhe akull pa menopauz. Kjo si lëngëshëm dhe i thot. Po, këtë drej. Nësa Moderna e kanë kushte më më të mjera, dhe një vaksin që unë e pash me kujdes, që mund të aprovojt, vaksina 3 që mund të aprovojt, që ka dalë në trial fazën e 3 dhe të gjitha, është Johnson & Johnsonit. Po Johnson & Johnson e ka me metodet e vjetra. Ku merret një strain, merret një pak një protein ose një gjatësi e kodit gjenetik të plasmidit të virusit, edhe inakulohet i vdekur ose gjysmë i gjallë, dhe është si me metodet e vjetra ku inakulohet si vaksinat e vjetra që bëhen me pjesë proteinore, domethënë të pjesë nga kodi gjenetik. Por ti këto po stani se më çmendë, më kalove, çfarë? Sërish Se po thua ca emna që unë dhe Donaldi dim fshat në Spanjë. Ani për poplin, se të ishi shkenstore pak, për poplin, që ti kuptoj, poplin duhet shikoj në përbërsit, kur të regon përbërsit ingredientet e vaksinës, mosket alumin, dhe mosket thimoseral ose zhiv, ose mërkur. Sa ka vatë kile alumini, sa le ka vatë? Mërkur dhe alumini janë të dëmshëm për trurit e vegjit të fëmijës, si domës për fëmijët. Sepse masa trupore e truri i vogli fëmijë nuk i përballon dot. Dhe ka 30% shansë që të ketë autizm. Vetëm me fëmijët realisht, domë, literalisht me fëmijët, apo dhe me njerëzit që janë fëmijë natruri, për shumë që janë 30 vjeç, 35 vjeç, janë fëmijë. Rritur e përballojnë nga masa trupore, përballojnë atë sasi të vogël përgjithësi. Po prapa është hel, nuk është gjë e mirë. Ti çfarë moshe ndje veten Gennard, që ta dim dhe ne ta do të bësh. Si na u ariu 25-26 vjeç e ndje veten. Okej. Mirë. Jo. Një pyetje kisa për ty, Gennard. Po. Mos të ndodhet ndonjë krem duar ashtu të... Jo, i... Ske? Ku shkohet e banjë të të kristalit, banjë të kristalit, kishin disinfektant, e disinfektovat e banjë. Seriozisht? A, ishe i mirë. Po, shumë mirë, po ti vetë, e bësh vaksinën, Gennard?
Po thash, ti dhe Sonida. Nuk ka thermoserale, nuk ka alumin, dhe është bërë në kushte të mira, domethënë për ndërmore. Po gati e kuptosh ti që është bërë në kushte. Certifikuar edhe nga FDA, edhe nga EMA, që është certifikuar, domethënë nga ekspertët. Qofse është bio për shkakun. Edhe qofse është bio, e ka kushte mira. E bër vet. Atëherë vaksinë e bër vet në shtëpi. Dhe mos jetë skaduar me kuptimin që mos jetë spoil, të transmetuar tamam me kushte të mira frigoriferike. Vaksinë fshati po. Skaduar, jo ti të skaduar ose spoil. Janë mira. Mos jetë prishë se të bën më shumë dëm, sa të bën mirë. Po të kushtet optimale do ta bëj. Se po është? Po, pa di kushte optimale. Në mos ketë zhive, mos ketë alumine për bërë të tjerë. Kur mendoni se do vi vaksina në Shqipëri? Po, sipas premtimeve që bëri zëvendësi ministri i shëndetësisë, Rakacolli. Kush është kjo? Mirë Rakacolli. Okej. Okay. Zëvendësi ministri i shëndetësisë. Në premtimin që bëri ajo dhe me ekspertët e tjerë që ishin mbledhur në një televizion, ata thanë që vaksina pritet të vi në shkurt mash në tremujorin e parë të pranverës. Po thashun në minuta shtesë do vi, në minuta shtesë më. Ndërsa një ekspert tjetër që ka qenë ministri i shëndetësisë Tritan Sheu, tha do ishte mirë që të merrin disa doza nga këto vende të tjera të zhvilluara si Italia dhe Greqia e këto të tjera, po, ka shumë. E ta vaksinojnë paktën trupin stafin mjekësor. Ti mendon se ai që ka deri në 15 janar tha, deri në 15 janar. Ai që ka lekun ha byrekun, mendon ti se ai si mendon? Ai si ka lekun do bëj vaksinën i parë, si mendon ti? Po kjo tregohet edhe nga porositë që janë bërë, porositë që u bën te Pfizer, te Moderna, edhe te Johnson & Johnson. Do ket njerëz për shkak që do marrin atë 18 kutinë. Porositë më parë ishte më të fuqishme, si Anglia për shkak që porositi nga 5-6 doza për person. Seriozisht? Edhe Italia nga 5-6 doza. A mos hëngshin, mos hëngshin. 5-6 doza, nuk ju dalin, mos hëngshin. Si punë e sanduiqve, vetë blen sanduiqve, ta marrim dhe një se mos ta hahet pas 12-të, se kohë. Vetëm Shqipërisë do t'i duheshin të paktën, Shqipërisë do t'i duheshin 2 doza për person, sepse është me 2 doza kjo. Ti vetë sa doza vaksina ha kjo trupi jotë, ti do një 10-12 doza. Duhet edhe një rezervë, një dozë rezervë, se mund t'jetë e prishur, ose s'ka duar, ose del në skarco. Ta ne duhet paktën 3 doza për person në Shqipëri, herë 2.5 milione, ose 2.8 milione. Ti sa doza do veto? Ti sa doza? Që të kënaqesh, ti kesh të sigur aty në shtëpi dhe t'ja fuzë vetë. Do mos dëshmërisht dy, në që ose është kjo vaksina Pfizer ose Modernës. Do i do dy, jo? Do se Johnson & Johnson duhet vetëm një dozë. Johnson & Johnson është me të dole... Ore, kjo Johnson & Johnson duket ka pas bo shampo kjo? Jo, ka bërë edhe pudrën për fëmijë, Johnson & Johnson. Falënderi Genard, më premton që kur të vika vaksina ti do shkruash te grupi? Erdi vaksina në Shqipëri, do shkosh te grupi që kemi? Do t'ju vëj në dieni të gjithë sepse do na bësh ti te byça, do na bësh ti te byça? Po, do na bësh ti. Te krau bëhet më kollaj. Okej, te krau. Pa. E bën dot? Po, me gjilpër me majt fol. Si e ke dorën? E ke dorën? E kam atlet e kam. Ne kemi 5 gishta apo me 5 gishta? Bilet gjithë sa lek e keni bërë vaksinën ti se të hapim biznes tjetër. Në fakt duhet të jesh o infermier o mjek. Nuk e bën vet vaksinën. Babi dhe motrës e marr përsipër t'ia bëj. Babi dhe motrës. Po dhe mua valla. Patjetër valla. Të vishte spija. Po me dëshirë. Erdi Genardi me. Ore, pa fare. Faleminderit Genard. Faleminderit Genard, vi sau tema. Alo, Smir. E ke vënë re që ti ke një kimi të paparë me Genardin, vetëm flisni me njëri tjetrin? Pa tjetër. E ke vënë re? Sepse e gjej vetën te Genardi. Genardi, unë e shikoj në sy dhe ndodhesh. Ndodhesh te Genardi, ndodhesh, e gjen. Aty jam, atë vende. Okej. E shoh në sy dhe e shoh që sytë e ti më kuptojnë mua. Të shikojnë sytë e ti? Sytë e ti më shikojnë mua, po patjetër, patjetër. Po unë mendoj se Genardi nuk do, se isha gjithmonë skeptik gjatë intervistës, unë mendoj se Genardi nuk do vetëm 2 doza plak. Do më shqipëse 2 doza. Unë mendoj, po, kurse unë mendoj, se Genardi vaksinën duhet të edhi në i pjatë supe, në ato të thella dhe të ajme lukë. Si mendoj? Edhe unë shumë mendoj. Të ajme lukë. Po. Ose të edhi gotë verë dhe të api. Po. Kjo vaksinë shoqërohet me një gotë verë të bardhë. Okej. Shumë nice. Ne, se unë mendoj të ndryshojmë pak atmosferë, dhe të ftojmë atë që mezi po e pret gjithë publiku, se ne kemi bërë një lajmërim në Instagram edhe njerëzit mezi presin ta shohin Shqipëri, Kosovë, diasporë. Ne kemi bërë si punë eventi. Ah, çfarë djali ish ai më Donald? Oh, çfarë djali? Çfarë djali ish ai? Çfarë djali? Me çfarë djali, me çfarë djali. Okej, pa u mburko, ftojmë në studio Meritonin.
Ashtu, ha? Erdhë. A po ti do gati ekspreson ajo? Po ekspres po. Fajndi. Gëzuan me ekspresin. Gëzuan, e. Nisë na. Po të zhjit. Nisë na erdhë. Si e piti, epi me ex? Epi me ex? Epi me ex ekspresin. Pje me ex. Zed, zed. Pje me ex. Ja, ja, zed, zed. Zed, zed. Milet. A jemi bre normal. Mu prit telefoni, zonë. Prit se moj bjen telefoni. A jemi bre normal. Po se kam vendos, kam vendos, kam vendos atë. Je normal, një sekund. Alo, telefoni. Alo, telefoni. Një sekund, jemi live. Jemi live. Jemi live. Është e djel, jemi live. Jemi live. Okej. Po t'lutem, qanë këto emisione parë zotin. Ej, ej. Hajde. T'lutem, bëllë e seminar. Këto një personalitet dhe më mërë mua në telefon. Alo, mirë. Hajde. Se zile telefonit e Donaldit është brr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 
Tamam. Ta kemë zemrë? Po si ka vetë, po si ka vetë, po si jeti, mirë. Ti e haveri, ti e haveri, jo është Romeo. E të gjohë, shi vetë iftuaj që nuk nga nga tronë. Ta dini mirë që gjithë. E dhe tani e përin thjesht për efekt të kamerave. E shi vetë iftuaj që ne nuk nga tronë. O meriton, o haver. O haver, o jaran jem. O haver. O jaran jem. I dhu mi mësua dhe fjallët e Kosovës. Po, normal, ne në kukës rrim. Rrim në kukës që kemi gati për të kaluar andej, gjatit kohës. Ne, se mua më duken shumë trend, do me thënë. Haver. Po. Romeo, për të gjithë mund. Këto mua beti ko ka ndryshe, këto haver, këto... Që? Me këto gjona, me këto sene, me këtu me... Na, i pas kam mësua në dikush? Po, ti jo fajnë, mërë. A i dhe njatë mua betin që e keni, që e bëjore në emision bukullosët. Pra që? Ja, një sekund, se këtu së të kap do të ndyqa, ishte kjo bukullosë, që? Në konsol, gjatë emisionit, kur janë reperat, të lirë, të apër, ku flasin edhe për shumë qka, ja bëjore a i dhe një bukullosët. Bukulloset? Po. Bukulloset? Bukulloset. Po përti do një bukulloset? Po se shme përdoj bukulloset? Jo, ajo shpike ime shpirti. E ke shpik kur ti shpirti. E ke shpik? Okej, në fjallor të shënohet fjalla bukulloset këte e tutje. Gëzuar. Okej, gëzuar. Bukulloset. Për gjith, se këtë të nasë të meritoni, po për gjith bukulloset që po në ndjekin tani. Shumë bravo, jeni shumë qëma gentilu, bravo. Ha? Si? Bukulloset ja pas kam pësu këto havera juve. Havera? Ju ma amësove tilda. Jo, u ty të njo. U ty të njo. E. Po si po shkonë, meriton? Vjen shpesh në Tiranë që ta dinë edhe njerëzit? Mirë, kerec, mirë, po shkonë mirë. Oke. Për theu që ka kamera? Pak të lodhur shokë të fkërë. Se të shkonë të lodhur? Lodhe shumë Tiranë? Lodhe shumë ti? Lodhës për tërë? A një sekundë. Kujdes drerim, kujdes drerim. Oke, shumë mirë. Mirë bëni që vini, mirë bëni. Mirë bëni që vini se shumë pun ka pasë. Ju presim e krahapës. Ne ju presim gjithmonë me krahapës. O tratona se si shpiponina. Si po shkon emisioni meriton? Emisioni po e smirë, po në rëndë po... A, pëse ti ke një emision? Po volë. O, super. Super. Po, me ndoj që për para se ne të filloj me këto pyetje për emisioni e meritoni që ka thyër Gogja. Po. Që mund temi që është nga emisione që ka bërë evolucion, tas. Aleksuar. Aleksuar. Da se mos në dalim bakjet. Ka bërë evolucion në lojnë e vetë edhe kjo meriton një duart rokitje meritative. Po. Dhe për para se të kalën në... Për para se të kalojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, ore, kush ta ka vënë emrin ty dhe meriton, qa është, biemër, kundrinor, qa është? Meriton, ma kalon... Dhe qa ku e është, në qofës është biemër? Koa pas ka jore, koa... Koa e tashme që meriton. Meriton, bravo, shumim. Kalojmë një hapësirë të shkurtër publicitare dhe rikëtemi për shumë surpriza. A jemi bre normal. Grumbullojmë qumë çdo ditë direkt nga mi 3.000 fermer vendas. Mundimi rrugëtimit tonë të përditshëm sjell tek ju plot 50 produkte me vlera natyrale çdo mëngjes. Duke përdorur teknologjinë me standardet më të fundit europiane, kujdesemi që fëmijët tuaj të kenë cilësinë për të rritur shëndetshëm drejt një të ardhmeje të sigurt. Erzeni, freskia e natyrës në tavolinën tuaj.
Hajde, gati, gati, pripi, gati, mbaj bazën, mbaj bazën. Preken, preken, gati. O, mama, edhe, Ne nuk po çfarë thotë kjo? E kuptoni çfarë thotë kjo se unë kam qejf të këngën, po unë e di gjatë. O mama, isha moni nana mona mona. Çfarë thotë kjo kënga? O mama. Kaç? Ona vena se ne bën. Okej. E ka vetëm o mama, kaç kuptoni. Nëse rëndësika ta ndjesh dhe jo të di çfarë thotë teksti donat. Po, faleminderit. Se dëgjojmë plot këngë të huaja që nuk ja dim tekstin, meriton, po thjesht thjesht ndjejmë edhe japim kuptimin ashtu siç duan vetë. Shumë bravo. Varet që është ndjen. Varet që është ndjen. Nëse ndjen shumë. A ndjen me thy got. Ose ta ndjesh të thyesh gotën. A ndjen me gra makinës 220 km në orë. Seriozisht? Sa do t'i japësh makinës 220? A ish limit jot vëlla? 220 km në orë. Sa ke ecur më shpejt me makinë, ma thuaj. Kur dëgjon o mama, aha. Sa po tallë. S'ka gjë, s'ka më shumë. Sa shekum çu deri në 260. Seriozisht, a? 240. Po shumë mirë. Vjen plumb. Për 40 minuta janë Tiranë. Pisek, pisek. Beriton. Kam të shirë, kam i kurës. Duhet me unal të takë, sa aty se isha arë dhe ma shpejt. Seriozisht, po shkaj, dhe t'je meritoni, që mund ke t'i paguash? Se t'o paguash? T'je meritoni, ka ma. Alo dhe lekët kur t'i kesh. A t'vonojnë aty në kufi, plak. Që unë nuk mendoj se duhet ket një kufi për gjithë shqiptarët e Shqipërisë dhe të Kosovës. Unë nuk mendoj se duhet ket një kufi. Nuk kam pse. Unë ku shkojnë në Kosovë, jap kartën e identitetit, letrat e makinës e tjerë e tjerë. Se për to nuk do t'japësh? Jo. Apo t'jesht me ndonë se duhet jenë të bashkuar? Jam tok time dhe aty vla, ka qështë. Kjo është gjithë idea. Bravo. Se them seriosisht dhe jo për gjithë ata që... E thonë po... Romeo, Europian jeme mendime. Europian me mendime? Po, po, po. Kur na pam janë gjanë si Bulqizak. Po... Mendja është europiane. Okej. Meriton, do të bëj një pyetje. Si ndihesh vllan studion ton? Studion e ju punina shumë mirë, po knashna, keni energji. A je normal bre, a knashe studion ton? Uno Selena. Ja, e theo. Dëgjo, a je normal në studion ton, Meriton? Pak seriozitet, jeni dy binjak shumë të mirë. Do të shkosh me ne? Pse me thuash? Rav, shumë falë dhe ti e shumë i mirë. Ti e shumë i mirë dhe ti e për post nga kanë... Post të dinimi përgatit mirë. Në real time ti e shumë mërë më i mirë se nga ekrani. Arndirë, shumë. Për pjesë e marketingë. Shumë falë. Edhe ti meriton një shumë i mirë. Oke, mirë, meriton. Dëgjo, një pyetje kisha më për ty. Vazhdo të amarësht Noizin me privat? Që ti taftosh të emision? Jo, se këshu kam të gjua, vlaud. Unë jam gjithmon kjo njeri u që them atë qëfar të gjoj nga njerës. Si është kjo situata, Meriton? Se është portalet u plasën dhe... Na këshim dhonë bile na i lek këto portalet. Po, pra? Na këshim dhonë bile na i lek këto portalet. Po, si është historia, zëmëra? Si është historia? Kjo mi u tregu drejten... Reperin fjallë që e the dhe vetë Donald, asë njëherë njëtën temë, nuk e kumë telefonu edhe nuk i kumë shkrujt për emision. Dhe të kamerave të fojë atyre se se ne e dim. Jo... Të pyetje jo më po të bëra atyra që të sëqaroj publikun që... Po foli për privat. Absolutely. Telefon, si që kontaktoj me se cilin personaj. Por nga faqa jote... Asë nga faqa unë personalisht, si meriton një kishe. Okay. Asë njerë, vetëm një fakt. Okay. Letë të qetë që meriton një kiqe. I ka shkru për shëndetje, jo meriton një kiqe, je iftuar në këtë emision. Okay. Jo vetëm kovët fundit, po flasim edhe për 5 vitet ma për para që kumë punu edhe në televizion e tjera. Që është vetëm një fakt në jetë që i kumë shkruj. Po mos i ke shkruaj të para dhe kjo ka ndruar telefoni dhe s'ka bisetat për shumë. Në 5 vjet njeri e ndruar telefoni. Apo ruen ato, ruen, oke? 30 pompa, qu, qu. 30 pompa, qu. Kalon edhe ty. Vazhdojmë, oke, oke, sërë, mirë. A mi dhonë oki këtina jo? Se duhet ta sjaronim realisht. A mi dhonë, na i oki këtina mi kalua jo? Po, na oki e meriton. Kafe. Meriton, kjo e meriton, jo oki meriton. A, more mi, jo.
Okej. Salut të përtuta. Okej, meriton. Zuar për femnën, rakin dhe violinën. Rakin dhe violinën? Atua edhe njerë të trutën, para kamerës. Pa ishe? Rakin dhe shumë e bukur, të trutën, po është njerë para kamerës, kamerë ajo dhe sa jo atja. Kjo është e shpikur nga unë. Po pikris, më ne pëlqen. Salut të përtuta, fondanjo David Citato. Zuar për rakin, femrën dhe violinën. Të tri janë. Gëzuar. Okej, meriton. Të tri janë të kanat ngrocineve. Shumë shumë mirë, po bravo. Violina shumë e bukur, si vekel. Okej. Këta pyetje që ta sjaronim gjithë... Dhe një pyetje tjetër. Do me thënë, e sjaruam që ti personalisht nuk i ke shkuajtu në njerë në zitë la për gjitha portale, të skepsë, do me thënë të meri me këtë lafe këshu. Sepse sa për sajrë del meriton i bën këto lajmë. Po, meriton në isha kurios. Me thënë, imaginojmë sikur, Noizin e Lë Ferrari, nuk i ndezë. Po, një sekundë. Në qovë se do ndodhe se aty, do të antimoje që të jandizje me pinceta, ose do të antimoje që të jandizje... Që që t'jepje për kavot e baterisë, e duash, takoje, jepi! Oke. Do të antimoje që... Imagino sigur. Ja kësha dhonë baterinë e kjerë i temë. Do t'ja jepje, bravo. Super. Oke. Edhe një oki. Edhe një oki. Oke, falenderit. Oki për tuti, la violina dhe la femra, di... Oke. Meriton, pse për tëtë ne jemi emision, më vlakë, shu si... Brrrr, aje normal. Aje jemi bre normal. Po, bravo, edhe brrrr. Kjo... E ke për tren të sprej, në? Aje bre normal, më ka dollë shumë spontanisht, kanë qenë tëftuar Bleki, Luni, gjithë. Tjestarë të grupit pënd të generatës treja dhe kanë bo qashë mirë prej taktit në takt. Në qa puntate doli kjo shpreja? Ka qenë qysh më filime. Filime, puntate par? Jo, puntate në par, por filime. Në mes, kur ka filua dhe filon lunit ti, në e kësem bleki, bënë në gati në prej shpisa, e bojnë qaq mirë krejt bashkë. Po, ka pasin pjesë të bukur a i bleki që njështë na. E bojnë qaq fuqeshëm, e bojnë qaq bukur, so që unë e zdita shka me bo, se unë e ndjeshu muziken, një mrit vetë me muzikë, një mrit me... Të gjithë rriten me këshu, a i shtit me muzikë. Të gjithë rriten me qumës, në një anë kisha qumësi, në një anë kisha muzikë. Kisha violinën dhe femrën dhe godën. Oke, mirë, falinderit. Oke, mirë. Edhe doli, a je, bre. Oke. Nësë për një moment vetëm, edhe do, bobë, zdi që a me botë. Ti nuk pizhë, që ta ti publiku, jo. Asë njerë. Nuk pizhë. Oke. Unë shtru, mu ka bërë shumë herë pytja, e shumë mirë që apet, si mua bet, ku për merë qëtë energji, angreja, pena, une jëmi pasër të spjas marivon. Sepse... Edhe lahes, je pasër. Pa, pa, pa. Edhe lahes. Sepse është një pyetje që... Me ujtë, ftoht. Me ujtë, ftoht. Dhe me një violinë dorë. Dhe me një violinë të tush. Prr, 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 prr. Oke, sumim. Oke, meriton, ti zbulon talente. E dim që gjithë. Jo, shpeks nuk jam. Jo, ke zbuluar. Ke zbuluar. Por i zbuluar. Ke zbuluar. E s'fak. E zbuluar, kjo s'fak. Meriton i zbulon talente. Po. Përdoja një pyetje që për posë gjithë shakas që po bëjmë tani. Që knaqëm. Një pyetje, po, që knaqëm sigurisë. E, sa bukur kaluam. Ko, të kalot e pyetje, Allah. Po, ty meriton. Po qa ti dhe më fura? Oke, ty meriton, kush të ka zbuluar? Jo, Natën, kush të ka zbuluar? Jo, të ka zbuluar, ma i të pak qa. Kush të ka zbuluar? Kush të ka zbuluar? Si njeri televizioni, kush të kanë zirë? Njeri televizioni, pasionin e kom pas gjithë mund bërë të këtë së në qërë. Oke, hë mosë. Ajde. Oke. Së shumë e në serios. Jumë kam sportist, jumë marë... Njëmi të putet. Rëse që po shkëp të karike me këmë ola. Kam qenë sportist, një ku futbolist. Jumë marë kapak edhe me boksin. Jumë marë me sport e i kumë dorë. Me ndërtim, jumë marë? Po, e jumë... Dhe me ndërtim, ka punuar? Dy zalë edhe një cement, e kom pa... Shumë minu, shumë minu, e shumë që përët.
Edhe una nuk është kush. Kush të ka zbuluar që si talent? Vet? Po vet kom pas dështirë, kom fillu me emisione, kam qenë qysh fillimin si gazetar të Renit, okay. Kom startu të një kafe me Labin. E ke vërë që ai Labi kur të fton emision dhe thot, hej, përshëndetje, mister në kafe Labin, që e thot shpejt. E thot si shpejt. Fert, mister dhe kafe me Labin, ja. Se Donald e për shumir, një sekundë. Labi, sa që të fton emision, thot, mister erdhe, një kafe me Labin. E se fas në rejpi. Kafe me Labin. Okay. Prej aty kom vazhdu. Prej aty kom vazhdu tani në televizion tjetër. Mm-hmm. Por këto kur pi thome kom vazhdu prej aty në televizion tjetër, Dhaim, prej televizion Dhaim, tjetër. Ne duam historinë e vërtet sinistë. Dikon tjetër, okay. Kjo është duke shumë e lehtë atraktive. Okej. Okay. Po historia e vërtet është. Kështu që po fillojnë edhe tash. Po pra. Unë kam punu mas pari në një televizion që s'du asmi a përmend emrin. Mos është reklam, ju ngrëm emrin kot njerëzve. S'kena nevoj, okay. Gjithë e din. Po, okay. Kam hi si gazetar edhe të rinjet jo shpesh herë shfrytëzohen për të mirë në televizione kur kanë okay. Energji dhe forcë. Po. Shfrytëzohen. Bravo. Kjo është e vërteta. Energjin dhe forcën e shfrytëzojnë për përfitime personale, si është televizioni kur kam punu, ku kam punu në, ku punu, si praktikant, krejt botën, gjithmonë është 3 muaj, 4 muaj, se nëse si i mirë për atë punë për 3 muaj dhe 4, atër duhet me të regu që si i mirë në praktikë dhe me vazhdu. Normal. Kam punu 13 muaj, në nxes, mes ditë, mbrami, ku do që ju është dorë, në shtatë, ku ke qënë? O ku dush, në terenë, ku të kishë shef, 24 orë, okay. Duke u tu prej një vendit Obiliç, në Prishtinë me autobus, duke mos e pasur asorarin, është a shpesh herë, sakt të autobusave të u këthy minze edhe kam edhe me njerëz edhe me... Për sa muaj punove? 13 muaj pas një palek, cent. Palek, po. Jo më... Kësë realitet, jo? Mos thome dhe ma shumë. Dhe qëfar bërë ti pas 13 muaj shpun dhe një pak për 160 euro? 160 euro, kur dola në rrug, në social, se as rrug sërë se atëherë fillova me o boj famë shumë. Okay. Fillun rrethi me më njoftë, okay. Fillova unë me kënë... Ku ishte dalje par televizive? Dalje par në intervjisën time, apo... Jo, si televizive si punë. Jo, tja, si punë. A, në stenesh ka qenë. Në stenesh. Në stenesh lagje këtu, apo të kanali? Lagje. Ok, tu në stenesh. Në lagje në tiran që e të stenesh. Edhe aty... Fillova me u pëlqy prej rrethit. Çfarë emisioni bëjë? Emrat isha djali i ri, kisha qef me dal, kisha qef. Emrave ti meriton. Po isha nat kohë. Okay. Po se tani ke. Jam ja në plak tash. Je plak. Dhe çfarë emisioni bëjë aty? Po gazetar. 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 Ti ishe backstage apo dilje në ekran? Jo, gazetar isha. Jo, tani fillova ku tregova më herë okay. Që dola te një kafe me Labin. Okej. Okay. Mhm. Edhe një rrugë shumë e vogël. Ishin shpenzimet ma të mdoja. Paguaj e rogën që të meri e rogën. Po, paguaj e rogën që të meri e rogën, okay. Me studiaja, fakultetin. Okay. Andej, poshtë, shumë sakrificë. Prej aty u bo mua beti edhe unë u largova. Okay. Prej televizion. U bo mua beti kështu do më thëmë? Me bryla, me loja, me gjana dhe pak... Sepse këtë gjithë intervjist nuk bëhe bëjmë vetëm për efekt të kamerave. Jo, mërë, është kam në... Vlasë kësë është të në interesu. Dhe në bëllëse një historisë. Pra ta që njohin, e din që farë meritoni jam, sa ku më bo për njerëzit. Bravo. Edhe sa ku më punu... Gëzuar, për të sa ku më punu... Shëndeti meritonit, me kafe. Me kafe. Ah, okej. Po mirë, një pyetje kam. Sa kum punu, edhe nështë shumë shpesh. Dhe pastaj çfarë ndodhi? I kena mërzit familjet, sepse me nerva tona kena shku nështë edhe në shpi. Mm-hmm. Mundin ton nuk e kemi nxjerr sa duhet dhe është mërzit prindrit, për shkak se po të shohin ty punu shumë, thojnë djali jam, po pse punon ka shumë, kur të fitime dhe gjanat shpërblimet nuk janë ty të këthy sa duhet, por unë e kum pas... Gjithsesi një qëllim, një ambicie ku është veç fillimi. Kjo është absolutisht veç fillimi. Për ata, du me thonë diçka, për ata që dojnë më maqit poshtë punën që e kumë bo, që nështë ta kumë nejnë borë në shi, jo nështë, apo kumë nejnë borë në shi, në mërzitje, kumë kajtë për punën tam,
asnjëherë në botë se lejoj më maqit poshtë, me mund dhe këmë ba dhe kofë nevoja dhe me gjak e mbroj punën tajë. Se ka dhe shumë tjerë, ka dhe shumë tjerë, që mënohen më mashfudzu emrin, punën, na si Johnny Black, si unë personalisht, personalisht, si meriton mjekiqi, që kemi rritur një para, perandori që kemi gzu nana, sepse me arë një këngëtar, një reper, me repovat, me a realizu një andër, një dëshirë, ka pas prej vitësh, pa tjetër. Kemi gzu nana, nuk e lejoj kur në bot, më na qitë poshtë punën, për kur gjëmë bot. Puna është pagesa me mirë që mund të këtë suksesi. Pa, shumë e bukur. E një diçka du me gjithë rastin. Të vdesësh dhe mbrapa nuk thesh, dhe. Se, aty, as më sufi. Kjo është asnjëherë aty. Për njerëzit që arrin vetë zyrat, vdesë dhe mbrapa nuk thesh. Doja të ndaja një histori, me që se kemi dhe meritonin këtu të doja. E që ata, se kur më pysim se bëm për tri, e për që ata unë e mundona të pakten, që unë me ndoj që mas disa vitëv, me u largu dhe me vazhdu me biznese e punë të mija, se s'kom... Do flasim dhe pratëm, ose vritë më një. Nuk është që e mendoj shumë që me pas presion publik, se vjen një kohë kur ki qef me qenë maj distancum prej publicitetit dhe publikës. Që mua meriton, mua meriton, më ka prekur shumë... Ata i këmë dihë mund të rritë të kamionen në brapa, deri sot kam energji, me forcën që e kam. Ata në ardhmja, duhet... Ki duhet a pranojmë të sepse nëse nuk e pranojnë, e i pa afë, mendoj unë. Ne kemi një histori të gjashme dhe duke fol me njëri tjetë, do doja që Donaldi të ndante historinë. Jo, me ndoj se është natë e meritonit kjo, ne ku nuk shkojmë dhe meritonit mund të... Jo, unë duaj që të thuar, sepse është ere parë që... Si ne themi këtë që... Pa jo, është shumë e rëndë, po... Kjo është e rëndë, po që kemi po thuaj se të tretë njëtë në histori. Unë kam qënë në fillimet e mija, kam qënë në Alpazar, edhe kam qënë në gjendje shumë të keqë ekonomike, që s'ma di kush këtë. Ekonomike flasë kur të mungon buka për ngrënë, e të flësh një 6 mas dite, sepse s'ke buk të hash, dhe gjitha taj që mendojnë se kam vuajtur njetë, sepse kam pas buk në shpi, kam pas prindit që punojnë, edhe thjesht kam punuar kamaria një tetorash, nuk të nuk e quaj sakrificë, sepse kjo... Sepse mendoj se është një cikl, ku do në botë thjesht je 16 vjeç dhe do punosh zla, po jo të mbash... të mbash sakrifica tila në kuris dhe Donaldi, duhet vinde dhe të më takon dhe mua në Tiran dhe këtë historie vazhdo në Donaldi. Jo thjesht tuaj, sepse është ere parë, me qënë se u futëm ka qëtjel, me qënë se u ka qëtjel. Po, është qikë për të vënë duar në kokë, dhe më të historie, po që ja që kemi bërë që mos u bëfshim. Oke, kur duhet vinde në Tiran, në fillimet e mija, unë isha me shumë pak lek në gjepë. Me shumë, ndoshta me 15.000 lek në gjep, 20.000 lek për të kaluar gjithë javën. 13 euro. Po, pra, 13 euro ke pas ti, oke. A, që shkojnë, 17.000 lek. E lëmë 17? Oke, 17. Me 17.000 lek. Dhe ideja ishte që ti duhet vje me fugon Tiran, sepse makinë nuk ishe. Nga Vlora në Tiran. Nga Vlora në Tiran. Dhe fugoni kushton dhe 7.000 lek. E kupton? 5 euro. Po, bra. Jo, kështë e vërtet. Po, bra. Po, është e vërtet. Kushton dhe 7.000 lek, dhe tani ti duhet i ruaj ato 7.000 lek, si mos ti prisi me fugonit, i kishe... Me blera e sen dhe. Për të blera diçka, ku ti unë se qa, e kupton? Dhe, unë, zyre sa nërën 5 në mëgjezit, shkojët e fugonat e Vlorës në Vlorë, mas kohesha, ndërkoj që dilni dhe në ekran që mos të bëfshim, dhe mas kohesha me një gjupë që kisha e mbaja këtu, dhe hipja në fugon dhe nuk e tregoja fytyrën time. Dhe në momenti që fugoni ndalon të në Tiran, unë i ka me vrat, vla. Nuk je pja lek të fugoni. Sa i mbon. Realist. Kjo është historie vërtet, realist. Dhe, e di kush është pjesa për qeshur, shikimi im të fugonat e Vlorës, kur isha në Vlorë që shikoja ata shofera, gjera shoferi më të shëndosh, që mund t'i ka me vrat. Më të shëndosh, më të këputim. Pa të në mosh më të madhe. Kjo është historie vërtet. Ndoshta ashtur, po nuk i mbaj mend si fytyra, se tani do t'ja shlyja ndoshta 200 fish me lekët që kam bërë edhe me suksesi që kam. Ka bërë lekët. Po, realisht.
Dhe kjo ka qenë e vërteta. Dhe prandaj po them të kuptoj, sepse për të arritur diku ti duhet sakrifikosh vllajim. Dhe le të jetë kjo histori si jo frymzim, se unë s'dua të jem frymzim për dikë vllaj. Thjesht të jetë diçka e vërtetë që u merrni dhe e fusni në mendjen tuaj dhe thoni që ej, ja dilet o vllaj, realist o vllaj. Nëse ti ke qëllime, realist jo realist. Nëse ti ke qëllime në jetë dhe ndan objektivat e tua dhe punon për ato objektiva, nuk ka gjë që nuk arrihet. Vetëm shëndeti dhe me besim te Zoti i lartë. Ju dua. Po. Okay. Faleminderit. Nëse ta ndrojmë pak atmosferën. Allegro. Allegro. Me violina. Allegro. Me violina. Meriton. Se. A jeni pre normal. Vit. Okay. Sa tua. Hajde. Okay. Ra. Kjo është zhurmë armës, dëstë, po. What's up? Okay. Ska që një film shup. Okay. Meriton, pëse ma shpjegove të fakt? Parë energjie, kene, ej. Po, kemi energjie, o? Zë më ndije dhe në publika. Okay, mirë. Meriton, si nisi ide emisioni, do na e thuash pak. Po përmi, pëse Johnny Black dhe jo Gin Tonic? Për shumë, po bra. Ha? Gin tonic, më burë. Jo, pëse jo gin tonic? E kam se rëzështë, pëse jo gin tonic? Se gin tonic ka talë... Ka talë e kuratim. Me shumakull. Sa ki se për shumë, emi në emision, gin tonic me shumakull dhe me i lajmën. Me këmëton, me i limon. Se jo. Për te i shakave... Absolut. Okay. Për te i shakave, Johnny Black jena familje. Se këmë të regu edhe maheret, jo vetëm familje që thot djemë tezës, djemë të halës, po jemi si një familje, kemi shumë antarë që jemi në Johnny Black. Unë e Bezi e kemi fillu gjithë shka. Bezi është vlajim. Po ashtu Bezi e menagjon... Përshëndesim. E menagjon dhe Don Johnin. Don Johnin nice. Reperin. Nice. Don Johni është pjesë e familjes tonë Johnny Black. Po, po Don John. Përshëndesim. Do i themi Don Johni. Patje, do i themi Don Johni të na vinë emision dhe Don Johni. Do të themi, do të themi. Do të themi. Edhe gjithë shka ka fillu... Por, ne këtë emision e kemi nisë me mendime ma herët. Ok. Kemi mendu, duhet me bo diçka për tritë, kemi këshyrë Gjermant, kemi pa Italian, Londines, që a do qoftë. Absolut. Por s'ka qenë, kjo ideja e sakt, ka qenë one shot, tyre po vatë në rrugë, ty dalë bezi, ka dhonda ideja, une disa ideja tjera, ka dalë dalë. A të përkranë televizionet? Ta është dalë aty, ta është gjatë kohës, kur këmë punu në televizione, unë vazhdova dhe shkova në televizionin shtatë, që ka qenë aty e këmë majtë një emision për para 7biz, s'këmë pas asë studio, asë... Ke pas, a ke pas i printer që ka? Të pëntosh printer? Të kësha pas printerin... Të kësha printerin... O... Bravo. Në stresin bashkë, të kësha printerin? O, 7biz, në vlojem... Vazhdoj, klepto, ma pa dërgu... The Breakfast Club është diçka atje. Takoj unë e Bezin, flasë në fakt në Gjermani e thjeri, thëmë, Bezin, qa bonë, jëmë në televizion, qështu. Pa kiste numri? Studion ku e kena tashna, aty ka qenë një tavolin, po tavolin lushin për qef me letra. Poker. Poker ishte i ndaluar, ta luani poker. Ta pas kam bërë pun të kisa me. Me letra, jo poker për qef, shoqnia. Jo diçka. Sa aty është studio. Kjo studio e muzikës ka qenë edhe ma herët. E bonëm i denë, i morëm tavolinën, erdhëm i blejtëm Shqipëri mikrofonat, minëzi i kena gjithë, bezin 5, me në gjithë veshë ma ka po që se ekom, kumërë se ekom, raketë, kerët, jena orë Shqipëni, kena blejtë mikrofonat, jena pozicionu, këm fillu në gjatë kohës që e këm bëhe emisionin, këm fillu edhe me i thirë, me i thire personajët, që i falenderoj shumë se cilët që ka ardhë. Kushka që një pari? Kushka që një pari? Jo jam mirë njësë se cilët, reper, që ka shkel në shpinë e Johnny Black. Kushka që një pari? Jo jam shumë mirë njësë. I pari, kushka që një shkel në shpinë? Po, unë e kom vazhdu me i gjiru. Po, bro, i pari, gjirimi pari. I pari, gjirimi pari, që e kom bula, Shaolin Gang. Shaolin Gang, ok. I këmë qitë. Respekt.
I këmë thirë, i këmë thonë, kështu është ideja, ma ka besu, ma ka besu Ferro, ma ka besu Rinor Hykolli, që ka menagjimin Tajna. Ma ka besu Secili Stresi, ma ka besu... Një duar rogitë, ma ka besu Krejt, nice. Së është, është probleme ta besu, normalë. Ide të emisionit, sepse nështa... Sepse nështa nuk dali mirë, ti e ki shok, për thotë, Ore, shok në kafen e thot ai, mua beti është të besoj që ti në emision është problem. Se shumë fajnë diri që nështë ai harroj me emra, po... Oke, okay. Se televizionet që ma bone pytjen. A të mbështetën televizionet fillim? Televizionet. Jas, nuk më kanë mbështetën fillim. Televizionet është dasht me gjujt në YouTube, edhe televizionet në Kosovë, me ju tregu drejten, kur ja u dërgon produktin, me të kalëzu drejten, kur e ku më dërgu në këtë produkt, në televizionin ku jëmë kanë, I këmë thonë, unë e du këtë kohë, du këtë sekunda, du këtë këtë. Absolutisht. Pak të në pare, si një ty dhonë, se zlojnë pare, kur? Pi u dho prodhem, vesh në në Shqipë, në Kosovë, këtu se di që të funksionon, po ju dhojnë a prodhem, edhe pare nuk dhojnë kur? Jo, ne duham lek, la. Lek. Jo, në atë aspektin, jo. Në Kosovë, a kështu. Jo, mërë, thonë, ta dho kohë, në vlonë, jëmë ty të aplëcu ty. Normal, normal. Jëmë ty të aplëcu orarin, jëmë ty të aplëcu kohën, të shetë. Nuk ishim besim në fillim, të themi. Nuk ishim besim. Edhe, ja dho emisionin përveç që s'kanë dhonë pare, edhe thotë, unë sponsorin, nëse e marrë unë sponsor, thotë meritonin, ty zgudzon me marrë sponsor meritonin. Nëse unë e kom televizion sponsor dretron, ty zgudzon me marrë dretron. Nëse unë e kom sponsor këto, ty zgudzon këto, vlo. Ta shka me hongë nga ta. Plus, plus, orare e misionit më të qitë në 12 natës. Ku janë njësë mëre, ku më njësë. Ose, ose... Se së lanë të tretë natës. Ose, ose... Më mirë. Ka ndodhë që ka thonë, ne Amerikan s'jena. Ja, ku më qitë e misionit të mëndumë. Në laptop, i ku më thonë, shiko e misionin. Se nuk janë Amerikanë. Nështë ta edhone gabi me kom. Se nuk e dinin asë ata që ishin Amerikanë, nuk e dinin. Edhe kanë të emisionin, ka thonë, ja mëse në Amerikanë si jena. Po mirë, këta, unë kam përstymje në këtaj që kanë thënë... Ka shqipën të fërë. Këtaj që të kanë thënë ty... Bravo. Mendoj që këtaj që kanë thënë ty në Amerikanë nuk jena. Unë mendoj se tani janë bërë Amerikanë nga Halli. Edhe... Se kështu vjen bota. Edhe si nisi, pasaj... Se vazhdoj ti vazhdove në YouTube dhe kise... Oho, kësë rindja u të regoj, alo. E është tjera e parë që e të regoj, betohem që asë një genieshtër nuk është në këtë mua bet. Absolutisht. Që ndrëm bejzi në fushë Kosovë, se aty e që ndrojmë, që ndrëm bejzi me mujtë tana, pashku të familja, pa i taku qikat e veta, pa i taku njerës të vetë, familjen, biznesët, bashkë me mu, që të njëtë në kohë edhe one pa i taku heqë, kemi qëndru me njerës të onëvesh të punu, të prodhu, të qëndru për me fut në për emisione, në për televizionën falë, qëndrën produkti 6 muaj në laptop. E shikoj vetë me të shpis. Ender, ha, sa bukur. Pa e marë kërkosh. Ja dërgoj unë një televizionit, thëtë fjallë të pista. Ku mëre fjallë të pista, mëre, për qëfar fjallë të pista? A e një bre normal. E dërgoj dikon tjetër, thëtë, kaq, kaq. Ajdin, qka, mëndosë në bashkë. Tha heqme se që të bejze, tha në televizion, e tha, po vazhdojna në YouTube. E njëse në YouTube? Oke. A, jutë kur, i thëmë rinorit, unë e vlajt të më rinorit, është një vjetë mas meje, kështu është, edhe jëmi lidhën si jo dë, e rinorim vlajt të më. Kjo po më bënë... Përshëndesim, respekt e rinorit. Kjo po më bënë, jo dashtë edhe ma shumë. I thëmë rinorit, për cili televizion, për cili këtë kanalet, s'ka shumë, për cili televizionet, dilën a kanë emisione. Po s'pa të ndilën emision, as një. Të djelen, po. Po, të djelen, për qesëm na në YouTube. E për cilë një avi, për cilë laj, ko pas ko e mas dite, normal. Mas dite fillon e i për cilë, thot, jo s'ka, kur gjo, në regull, i thëmë, mune vendosim e gjujna na në YouTube emisionin e par, plas. Hop, sukses e epizoda e dytë, tash logarete prej epizodës të par. Derit e epizoda e sezonit tretë. Gjdo javë,
çdo javë është e suksesshme. Jo me thonë, falënderit Zotit. Meriton të bëj një lidhje për të bëj një pyetje me lidhje, lidhje me pyetje. Çfarë do të lidha me mua? Jo, nuk do të lidh. Ti je shumë i vetëm. Ja, ok. Ti je shumë i vetëm, ti je shumë i singull. Mendoj unë tani, nuk e di për bashk. Nuk e di për ty. Okej, sot jemi bashk, tha Donaldi. Jemi Donaldi se unë vinga mbrapa, puçi puçi. Meriton, ke qen, a ke qen ndonjëherë? Okej, zemra ime. Po lërë të qeshim më për ti do të pësët. Okej. A tje ku ishin dje, po thot jemi më fort. Se kemi fituar besim të njëri tjetëri, kjo është qështje besimi. Ti më ke njërë më shumë, unë më shumë, e këtë... A të të, okej. O, jo si në normal, a jeni bre normal. A jeni normal. A je bre... O, okej. Hajde. Me bo me rrugë, dikon që ashtu në kry. E qanë. E qanë. E qanë, komplet plak. Po të kishim në një spital sponsor, do i thoshim do shkonde tek spitali. Po meriton, përveç se ti je një çun i mirë, një çun pozitiv, ti edhe baba. Po. Baba. Edhe është tani më mirë që më ka ndodhur një jetë është që jam bab. Okej. Lari është djali im. E din shumë njerëz ti gjën? Ke dalë ke thënë diku? Po krejtë e din, kum treguam edhe publikisht edhe kur ka lind Lari, kum postu në rjetët sociale, ku ja ku mërdo. Qëfar mërdo një ke me qënë i tëndë? Me djalin, po mardhane që shtë i kish me mamin i kje dhe me qënën mirë. Po me mamar, ti nuk jemë me jo, jemi në fakt, se sot përdu me u refy gjithmonë, sak drejtë se s'kom fol asë njerë, gjithmonë edhe ka ndodhë ju ku mikë, edhe sështë ja ku më dhënë dikujtë, intervistën e plot edhe realitetin e plot shpesh her që me juve dhe du me fol të drejten unë me gestën kemi qenë fejum që se din kërkosh deri sot e kemi pas organizu fejesën që është jemi kanë të lidhën për shumë kohë kemi vazhdu tani me atë ceremoni djali ka linë me dëshiren ton me dashurin ton sepse normal që jojo, s'ka qenë spontanisht, kemi qenë dashurum, si qdo i ri që dashurohet, po normal, jemi, edhe ka vazhdu kështu historia, nuk om pas dëshirë me onda, jeta në ka pru, po, po, jeta në ka pru momentet të tila, e gesta si ka pranu, kur që ishte shkaku, pëse, po, e gesta si ka pranu disa gjanat mijat, unë e s'ku mujt në disa aspekte me ndryshu. Ajo ka qenë arsyja pëse kemi vazhdu rrugve tona. Se kurse është... Nuk ishe ti, nuk do nda jo. Përputshmeria jonë për me... Dolën probleme. Me vazhdu, dolën probleme. Unë i thoi a kështu du, ajo thoi e kështu du. Ti ndryshove pas t'in jesë të fëmijës, apo t'i ashtu ishe? Unë e kështu jam gjithmonë. Patër pëse të ndryshoje... Unë e s'ndryshoj as njëherë. As do ndryshoj kur njetë për kërkon botë. Dhe si shmarë... Në qoftë të se, dikush më pranon, kështu që është jam, energjik, i dashon, i afrushon, se unë a kamë, se gjitha i trek që të ndjekë mërë burë. I vendosur, atëherë jena në regullë. Po, mardhënja, si e ke mardhënja tani? Mundohna me i pas mirë me e gestën, e gesta është pak ma e fështirë në mardhënje. Qëfar shenjë është? është pak ma e fështirë virgjeresh. A dy tjene? Ha? Këtë drejt. Po ne se qunin a goca ndryshon. Qunin a goca ndryshon, se dhe me vigjeres. Dhe nuk i ke mardhë njëtë njëtë. Edhe unë s'kom qene në gjulli me krah. I kërkoj falje normal për gabimet mijat. Por të pakten, si meriton, si i përgjeshë shumë ndaj djali tem, që e kom obligim me i nejtë mbra pa deri në frymën e fundit që jam gjall, do mundohem edhe me mamin e djallit me pas raportet e mira, edhe me djallit. Po qunin, e takon shpesë e shumë? Jo, këta është pandemija, time, gjona... Po dhe që të kalëm në një hapësirë të shkurë të publicitare dhe kalëm dhe pjesa tjetër e intervistës. Luaj dhe fito me biletat gërvise nga Lotaria Kombëtare. Biletat gërvise i gjeni në të gjitha pikat e shitjes të Lotaria Kombëtare në Shqipëri.
Pra, për pikën më të afërt të shitjes, telefononi në numrin 0800-0639 ose vizitoni faqen ton të website-it lotaria.al. Lotaria Kombëtare, ti e ke ndorë fatin tëndë. Luaj dhe fito me biletat gërvise nga Lotaria Kombëtare. Biletat gërvise i gjeni në të gjitha pikat e shitjes të Lotaria Kombëtare në Shqipëri. Pra, për pikën më të afërt të shitjes, telefononi në numrin 0800-0639 ose vizitoni faqen ton të website-it lotaria.al. Lotaria Kombëtare, ti e ke ndorë fatin tëndë. Mirë mbrëma dhe mirë se keni ardhur. Jo, jemi në pjesën e fundit e emisionit. Po, dhe unë si prezantues me vath, që jam, i vetmi i Shqipëri besoj. Do ftoj Meritoni dhe Romeo për të futur te Vaska me Aku dhe për të bërë disa pyetje. Okej, okay, Romeo Meriton, vrapsket! Okej, shoku vathit. Shoku vathit. Shoku vathit. Vaskist, do futeni në këtë vaskën këtu me akull, do të bëj disa pyetje në lidhje me personazhin dhe ti duhet të zgjedhësh këtë çposhtë ato lumbacet për të gjetur personazhin, okay? E gjithë rëndësia është mos të ftohemi për to personazhe, valla. Thjesht jap një pyetje. A je bre burr, bre? A je no? Normal. Normal. Okej. Okay. Normal si je normal. Okej. Normal si je normal. Hajde. Hajde. Pa humbur shumë kohë. Pa humbur shumë kohë. Jepi. Se kemi shtuar të thasët me akull tokot e fundit, olla. Jepi të keqen halla, hajde. Ba, ba, ba. Hajde, hajde. Po të ta fusësh ati që në ati ty. Ske qa bërë? Hajde qik, hajde. Hajde provoje qik, hajde të keqen tezja. Hajde me tezen! Avas, avas. Okej. Okej. Po vënçisim shumë për ullu. Dom, ka shok e tjërë. Një sërë për. Meritoni ka një sërë shukur. Kërë ja përnaj, ja për. Okej, Romeo, qëtësi. Tani qëtësi, në qëfë se doni që të mbarojmë shpejt. Ej, Meriton, në qëfë se doni që të mbarojmë shpejt, duhet të më dëgjosh. Duhet të më dëgjosh, okej, Romeo, duhet të më dëgjosh. Ore ti, epi. Okej, ku është Paramanda, që të shponi? Qumëre, qumën mas. Paramanda. Ate të regoja regjis fotot. Okay, këtu kemi, këtu kemi Tajnën, Don Gjonin, Stresin, Keni Mua. O, jeti, jeti. Ja, në palidhje, okej. Kapital ti, Noizin, i kemi gjithë, po hajde. Kapital ti, Noizin, gjithë, okej. Okay. Mirë, atër. Se nuk i fut këmër mirë. Ku? Se si fut këmër mirë. Ku, poftë, të kaka. Okej, hajde. Okej, qëtësi. Atër, Meriton, atër, Meriton, cili... Romeo, në qovë se do të flasë, duhet të më lësh, oke. Cili gata është artisti më inë për momentin, për shkoj njërë. I ke me Don John, me Fero, me Kapital T, i ke gjithë me Tajna, kush është më i preve, ke dhe Donaldin këtu në një foto. Që kotë, ka ndalë shute shpio. Ka ndalë, ja, ke dhe Donaldin këtu në një foto. Ja, brez, kush është kemë. Stresi, Noizi, kush më inë? Kush është? Kush është më inë, dhe? Lere ti... Je përgjizit tjo jetë. Kush, kush? Jo, jo, do të të qështi, mo. Jo, do të nga jodë, jo, gjelëm në aku. Oke, do rishë në aku. Kush është më inë, më për moment? Oke, do rishë në aku. Ore, kush është më inë, ore? O, krejtjo në. Ore, gjelë në aku. Gjelë në aku, flak. Krejtjo në. Do të atuar një, po su e se nuk i gjelë të atri. Kush është më inë, ola? Kush është për iri? Kush është për iri? Kush është për iri? Jo, nuk janë. Jo, është bjeri të bjeri. Këtë që njëmë. Kush është nuk? Zujta. Një, një, vetëm një do të atuash. O, jepi! Kush është? Dra pytje! Kush është? Kush është? Dra pytje! Kush është më iri? Kush është më iri? Nuk e tua. Më iri, o plak. Tajna, kush? Tajna? Tajna? Tajna, më duke të gjithë dhe Tajna. Kusë është për bro? Ka në kartia. O, në lem rahat. Oke, mirë, bërë po mua, pra. Bërë po mua. Po Donaldin, oke. Po Donaldin, dale. Kretjo nëmë. Oke, kretjo nëmë. Kusë Donaldi? Donaldi. Po e lam Donaldi që ngrimë. Ja, Donaldi, ja, që po Donaldi, Donaldi. Oke, ikon. Donaldi, smajini, Donaldi, smajini, smajini. Kusë është me i talentuari nga këta? Kretjo në talentum. A, mor, kusë me i talentuari? Ja, mor,
talent, ok, kë vlerëson ti më shumë si talent, olla? Si talent, që është talent? Po, që është talent? Pa i mbet hatri kërkuj, ka më tazë, është talent, është stresë, kretajna, se cili, po, Don Johnny se kemi... Ok, Don Johnny. Tonën e ka dalë të rejtojnë si rafale, olla, ku jelë Don Johnny? Emision, po krejtjarë. Ja, Don Johnny, e cëmuan Don Johnny, shpeta s'pojnë. Po krejtjarë. Zonën bëga Don Johnny, ok. O, Don Johnny që a zhurën e bëre të kamba. Krejtjarë. Ok, kushtë artisti mi kesh? Ose më pak, më pak i mirë. I ke me të që i ke të gjithë. Pa, kushtë? O, pra. Pesë e gryba. O, po plak. I ke të gjitha, getin, qëra. Kushtë? Noisy? Jepi, jepi, veç, jepi. Êshtë artisti me kesh, Noisy, okej. Jepi koronatë, jepi. Kusht nuk e meriton famën që ka? O, plak, vjetëm si shpesë. Ja, se cilë e meriton famën. Se cilë e meriton, okej. Kusht paguhet më shumë? Kusht paguhet më shumë? Kusht paguhet më shumë? Ja, si di, personali ka, se di. Si e di, unë se di ti shumë? Se di, di. Tajra paguhet shumë, kapitali. Kusht o më shumë, plak? Stesim, o, s'di, o, vlo, se s'jau di atë. Nuk do t'i gjebi, nuk do t'i meriton, shko sa ka paguhet. Kë nuk doftoj e kur në emision? Kë emision? Qa kemë, zërë? Kës doftoj? Kës doftoj e kur në emision? Okej, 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 Noisy. O, plak, s'pese e mirë, s'pese e vdisha, mo, plak. Okej, mirë, atër meriton. O, ma shpetë, një sekund. Spetor, Kë do zgjidhje? Qa do zgjidhje mes? BMW-s, Audit, apo një Golfi 3? Ja, që kjo, që a kesh? Baroj, ka që ishte? Ne kësue pëllim të emision për sot. Shpesoj që tjeni knash, që jemi të djelen në ashtë me ora 20:30 në Vision Plus. No one told life was gonna be this way. The job's a joke, bro. Love lies in your way. Cause now you always stuck yourself in me. Well, it hasn't been your death. You're gonna use.